Prishtina, Tirana, Prizreni, Gjilani, Stogu dhe shumë qendra të tjera shqiptare. U përlotën kur në ekranin e tyre një vit më parë u shfaqën herojt e pashembullt, Gjev dhe Fehmila Drovci. Në për të gjitha këto qendra, dokumentarin e Ishim Një i autorit Milaim Zeka kishte sjellur emocion të fuqishëm. Zërat se ma e shtrejt është liria se jeta dhe se gjithqysh jetën e kisha dhanë për atë dhe, mund të kishin qenë të njohura edhe më parë për shqiptarët. Ato ishin të kthjellta dhe të freskta të çdo njeri. Ishin fjalë që dhe po t'i dëgjoje 1000 herë në ditë, do të dukej që i dëgjoje për herë të parë. I tillë është emocioni që sjell intervista e Fehmila Drovcit dhënë për BBC-n, gjatë kohës kur Kosova ishte në plak. Mirë po ato shkronja ku shihej se dashuria është po ashtu e shtrejt sa jeta dhe të cilat i solli dokumentarin Ishim Një, dhe të cilat letra ishin të Gjevlla Drovcit, dhan emocion të papërshkrueshëm tek të çdo i pranishëm. Ato letra çdoherë nisnin me "I shtrejti im Fehmi". Fehmiu dhe Gjeva tani më shkelën në për të gjitha këto qendra shqiptare, të përjetësuar të dy, sepse ata ishin një. Premiera e filmit dokumentar për herë të parë u dha në Prishtinë në Kineman ABC. Të pranishëm në këtë premier ishin personalitetet e jetës publike dhe akademike. Të gjithë kishin ardhur për të nderuar kujtimin për Gjev dhe Fehmila Drovcin. Veprimtari i çështjes kombëtare Adem Demaçi në premierën e këtij filmi dokumentar pati deklaruar se ky ishte një hap për të përjetësuar veprën heroike të Gjev dhe Fehmila Drovcit. Demaçi kishte dhënë mesazhin që filma të tillë të prodhohen më shumë në mënyrë që të dokumentohen veprat e dëshmorëve dhe heronjive tanë. Jemi deri që të shikojmë edhe dy kolos të luftës shoqërinitare, të cilët u treguan qeverisë Beogradit se me vrasjen e Adem Jasharit nuk përfundon kryengritja, po fillon kryengritja. Po edhe me vrasjen e Fehmila Drovcit e Gjevlla Drovcit do të vazhdoj kryengritja deri në fitore. Dokumentari u vlerësua lart edhe nga zëvendas kryeministri i Kosovës Hajreddin Kuçi. Te promovimi të këtij filmi dokumentar po përpiqemi të pasqyrojmë një pjesë të jetës së dy herojve të vendit tonë, të cilët janë pjesë e idealit dhe motivit kombëtar. Ata ishin bashkëshortë, por besoj që ideali i bënë bashkëshortë dhe bashkëshortësia i dërgoi në ideal kombëtar. Ne të gjithë sot që jemi këtu kemi obligimin ndaj idealeve të atyre që dhanë jetën për vendin tonë dhe atyre që punuan qoftë në kuptimin fizik, qoftë intelektual, qoftë në kuptimin e vujtjes e burgjit të Serbisë, apo luftës për liri, që të realizojmë atë ideal. Jam shumë i bindur që fjala ime sot e pa përgatitur edhe dy muaj s'kishte mund t'i përfshi këta dy tribunë të vendit tonë. Jam shumë i bindur po ashtu që ky film dokumentar nuk është i mjaftueshëm për veprën heroike të Fehmi dhe Gjevlla Drovcit. Por jam i bindur shumë që jetët tona, punët tona, aktiviteti ynë dhe jeta ju dhe gjenerata që do të vinë dhe të pasionën mes mirë punën dhe jetën e Fehmiu dhe Gjevës. Lafdi pashë. Pas Prishtinës, Fehmiu dhe Gjeva udhëtuan për në Shqipëri. Dokumentarin e Ishim Një mbushi edhe sallën e Tiranës. Emocionet e Prishtinës dhe Tiranës ishin një, ashtu si edhe vetë Fehmiu dhe Gjeva. Kryeparlamentari i Kosovës Jakup Krasniqi gjithashtu çmoi punimin e këtij dokumentari, duke thënë se sakrifica e Fehmiu dhe Gjevës ishte unike në formën e tyre. Po, sigurisht, shfaqja e këtij filmi dokumentar në Tiranë të jep një ndjesi të veçantë për shumë arsye. Një që si vjetë është 100 vjetori dhe kjo është një ngjarje po në këtë 100 vjetori të pavarësisë. Do të tregon që rruga, ideali, programi i dy pavarësive e ka një brumë, atë dashurinë dhe sakrificën për liri. Një përshkrim të jetë emocional për dokumentarin e bëri dhe aktori mirënjohur shqiptar Reshat Arbana. Sinqerisht ta them, ndjej emocion të veçantë apo më tepër si kam njohur të dy personalisht. Kam ndjerë një jam në shtëpi të vllaut
të Milad Drobësit, Ramiz Drobësit, dhe për çdo ditë shoqërohesha prej tij, edhe nuk di ç'të them, domethënë kënaqësi më të madhe që kam ndër ato një javë me të Milad Drobësin dhe Xhemën se harroj kurrë. Kemi bërë diçka për ta. Ata meritojnë shumë. S'di do të jemi të Zotit t'ja japim në herë atë çka ata meritojnë. Duke qenë se Xheva dhe Pehmiu janë personalitete me emrat e të cilve pashmangshëm lidhet historia më e re e popullit shqiptar, autori Milaim Zeka nga Tirana dha një përshkrim të gjithë idesë së dokumentarit. Për hir të 100 vjetorit pavarësisë shtetit shqiptar, besoj që askush këtij shteti nuk i ka bën më nder se sa Xheva me Pehmiu. Kështu që ka qenë një rast jashtëzakonshëm që në prag 100 vjetorit të kombit, pavarësisë kombit shqiptar, gjithë shqiptarve, ta sillim këtë film këtu. Titulli i filmit Ne ishim një përkon me dy gjëra. E para që Femilla Drovci dhe Xheva kanë qenë një, dhe dyta që Kosova dhe Shqipëria kanë qenë dhe janë një. Kur tham Kosova, kam parasysh gjithë shqiptarë që kemi qenë nën ish Jugoslavi dhe Shqipërinë ajo Shqipëria që ashtu. Pavarësisht nga të këqijat që i përjetojmë si kombë nga mungesa e punës, nga mungesa ujtë e dritave, 2000 vjetës kemi qenë kur ma mirë, kur ma ofër, kur ma të bashkuar. Pas Prishtinës dhe Tiranës, filmi dokumentar Ne ishim një, ka udhëtuar edhe në për shumë qendra të tjera të Kosovës. Istogu, përkatësisht forca e sigurisë së Kosovës në këtë qytet, ishte pika e radhës ku Xheva dhe Pehmiu ndalën udhëtimin e tyre. Pjestaret e FSK-s në Istog mirëpritën dokumentarin, duke shikuar atë në detaje dhe rrëfimet nga jeta e dy heronjive. Një qendër tjetër ku shfaq dokumentari ishte edhe Gjilani. Për gjithë Ladrovcin nuk ka qenë lehtë, për arsye se jeta saj, vepra saj, familja saj janë rast unikat në botën shqiptare. Xheva është unikate sepse pak kush shqiptare ka ditë që Xhev Krasniqi është banuese në kohën kur Femilla Ladrovci ka qenë në burg. Faleminderit që keni ardhur, filmin ja dedikoj Xheves, ja dedikoj nanave tona, grave tona, që në raport me ne burrat, gjatë krejt historisë tonë, kanë dha dy fishin. Kishu vëllu bashkë, unë. Njeri familje, të thotë, por pa i njohë, kështu fizikisht. Nëse nuk ka boj unë kofi, dhe a e thotë, ma ata thotë, luftë, thotë, kanë luftë njerëzën të vritën. Thank you.
Edhe studentët e Universitetit Iliria patën rastin që të kenë premier këtë film dokumentar. Autori i dokumentarit Milaim Zeka para studentëve solli një rrëpim të jashtëzakonshëm dhe tet emocional në lidhje me figurën e Xhev dhe Fehmila Drovcit. Kur Fehmila Drovcin e arrestojnë dhe e dënojnë me 10 vite burg, Xheva pas një vizite që i ban Fehmiut në burgun e Staragradishës në Kroaci, dhe kur Fehmila Drovci duke qenë një intelektual i papar, së bashku me Xheven, një profesoresh, një vajzë me dy universitete, i thot Xheves se ti duhet ta vazhdosh jetën, duhet të martohesh me dikën tjetër, sepse unë të du, por jam i burgosur dhe ti i re. Xheva në vend të përgjigjes kthehet në shtëpi së bashku me babën e Fehmila Drovcit, shkojnë te Baci Abdyl Krasniqi dhe bëhet nuse pa dhëndër. Martohet paqen e një atit. Periza ishte qendra e radhës që do priste këtë film dokumentar. Studentët e Fakultetit Humanistika, për aq sa zgjati dokumentari, nuk janë dhënë syt asnjëherë këtij rrëfimi që me detaje të padëgjuara ndonjëherë, po sjellte figurat madhore të Xhevës dhe Fehmiut. Vjeshtën e vitit 1985, Shërbimi Sekret Jugoslav kishte kryer mbi 315 arrestime të shqiptarëve në të gjitha territoret shqiptarëse. Në mesin e këtyre të arrestuarve, ishte edhe Fehmila Drovci, i cili një vit më vonë dënohet me 10 vjet burg në akuzën e irredentizëm, nacionalizëm dhe shkatrimin e sistemit Jugoslav. Xhevës nuk i ngelet tjetër për post të komunikoj me Fehmiun për mes letrave. Gati jam të flioj gjithë qka për ty. Ushtri dora për një jetë nga të dy. Pa dyshim që filmi ne ishim një për kushtuar Xhev dhe Fehmila Drovcit është një vepër monumentale të cilin autori filmit Milaim Zeka ka bërë. Më kanë bërë përshtypje dy momente të rëndësishme cilat shënojnë dy porosi kuptim plote të këtij filmi. Një është dorëzimi solemn i unazës martesës nga Xhevla Drovci, momentin kura e vendosi të hynte në luft në Kosovë, dhe momenti i dytë është po ashtu shumë kuptim plot shpërfaqja e Fehmila Drovcit dhe buzëqeshja e tij kur shqipton fjalën se është i vendosur për të vdekur, për lirinë e Kosovës. Këto janë dy momente të rëndësishme të cilat janë porosia kuptim plote e këtij filmi të autorit Milaim Zeka. Filmi është i realizuar shumë mirë. Jeta edhe vepra e Xhevës edhe Fehmijës si jetë shumë e bujshme edhe është rrëk nga ona e Zotit Milaim Zeka si realizatori. Pikrish nga ato onë që është dashtë mu shumë ka bo për shtypje dhe mëhon forma ka është qasja në film. Shtypjet e mija të filmit kanë qenë shumë të prekse. Kam qenë kur një jetë më emotive se sot.
kur njët ma e s'podi shprejën, si me thonë, edhe në aspektin psikologik që flasi psikologe, që jam prek shumë, të me thonë aspektin si një femë, për, nëse flasin për gjemën edhe për femëlla dropsi, unë nuk mujti daj asë njenin, asë tjetin për arsy se pash një trimri, një dashuri, një, të ati unë që të them, një bashkim, të dy shpirtave që veç u theksua një, dhe me një anë kam qenë shumë emotive, prek se kanë kohën për shkakun se, se si kanë qenë zbashku, si kanë luftuar, se kanë baruar luftën e gjitha, mi se pak, do me thonë një uri kam pas për, këtë, për këta dy trimat për arsy të, që s'ka pas dokumentara shtipër, si sot që ka qenë mënyrë më të zgjeruar, që unë historinë pak a shumë e njof, shumë mirë, por sot për këto dy figura që pash, them edhe njëherë mburim që jem shqiptare, edhe mburim për të gjitha që kam ra dhe kam flua jetën për këtë tokë, për Shqipëri, për Kosovën tonë të dashur. Filmi është një film shumë i mirë, dhe më thonë, na ka rikthy në kohën kur edhe ne, dhe më thonë, një nakon pjesë e kësoj shoqërie që kanë hjek, dhe më thonë, ka pas shumë vështirësi, dhe më thonë, gjatë luftës. Ka im derit autorit, dhe më thonë, për këtë film që e ka bo. Jena të nderum që filmi, dhe më thonë, në shoqë në kolegjin tonë humanistika. Për Gjev dhe Femila Drovsin, dha një mesaj mjaftë të bukur për gjithë ne, që nuk ka gjë më të shtrejtë se për kushtimin ndaj atdejot. E, si studenta të kolegjit universitar humanistika dhe gjithë stofi, jena shumë të nderum që kjo film është shfoqër në kolegjin tonë, dhe falenderojmë shumë autorin e filmit Milaim Zeka, cilit e ka bo një film dokumentar të shkëlqyrë dhe se cili njëri që e shek këtë film kishte me gjallë emocione dhe ndjenja dhe një kërësisht ne kujton edhe kohën e luftës që e kam përjetu atëherë, sepse neve generata ju në kemi qenë matri, mirë po në bazë të prindve, në bazë të filmav dokumentar dhe gjërav tjera e kujtojmë ende dhe e dim se qysh ka qenë atëherë edhe qka kam bo për që së dhe ne e gëzojmë lirin. Radha ishte dhe për qendrën e rëndësishme të shqiptarve Prizrenin. Edhe atje ne ishim një udha premier para studentëve të Universitetit të Prizrenit. Interesimi studentëve për të parë filmin dokumentar ishte i madhë. Ndërkaq, Lapi nderoi filmin dokumentar në mënyrën e tij të veçantë. Publiku i festivalit të filmit në Lap, Lapi Film Fest, i dha dokumentarit çmimin e parë. Çmimi u nda nga antari i juris Blenim Gjoci, ndërka që atë e pranoi përfaqësuesja e qendrës mediale Mosaiku, Bler Tagashi. Ne ishim një soli gjevën me dashurin, të shtrenjtin e saj pehmiun, të shtrejtin e saj atdheun dhe lirin. Solja të shqiptarin që, si që thoshte gazetari David Lloyd, a i Femila Drovci ka qenë shqiptari që më së shumti i ka përngjarë Skënderbeut, i njëti vështrim që ka heroj juaj, mollzat e hequra, ashpërsi dhe burëri në shikimin e ti. Ndërka që në javën e ardhshme në emisionin Parotla në Radio Televizionin e Kosovës, do të jepet premiera e filmit dokumentar Ne ishim një.